Katër persona të tjerë janë vënë në pranga pasi dyshohet se shisnin drogë në afërsi të institucioneve arsimore. Në kuadër të operacionit Tempulli në qytetin e Kavajës, forcat shqiponja kanë arrestuar 4 të rinj në këtë qytet. Në pranga kanë rënë shtetasit Besnik Dulla, Gjevahir Hoti, Zeqir Krasnaj dhe Flori Gjuzi. Sipas policisë, këta shtetas u arrestuan gjatë 2 operacioneve të ndryshme në Kavaj. Në rastin e parë është konstatuar se 3 shtetas shisnin lëndë narkotike kanabis sativa në lokale në afërsi të shkollave të qytetit të Kavajës. Gjatë kontrollit në automjeti me të cilin qarkulloni në Durrës, shtetasit Besnik Dulla, Gjevahir Hoti dhe Zeqir Krasnaj, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan 2 vazo me lëndë narkotike kanabis sativa në formë boçeje dhe 1 elektroshok, ndërsa në rastin e dytë, gjatë kontrollit fizik ndaj Flori Gjuzi, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan 2 qese të mbushura me lëndë narkotike kanabis sativa. Në total, për të dyja operacionit u sekuestruan rreth 655 gram lëndë narkotike kanabis sativa që posedoi me qëllim shitje në zona me frekuetim të lartë nga të rinjt. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë dhe gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme.